Qindra, qytetarë ka protestuar sërish para bashkisë të Tiranës duke kërkuar largimin e Rion Veliaj dhe dhënë një llogari para drejtësisë për vjedhjet me skemën e kompanisë 5D dhe aferën e incineratorëve. Protestën e qeli aktori i madh Mehdi Malkaj që bëri apel për reagim qytetar kundër kastës së korruptuar në qeveri dhe bashkinë e Tiranës. Nuk është trimëri të durosh shumë, të durosh ai sa duhet. E merë tjetëri qësë Shqipërinë dhe ikë në Greqi, si që ka këmë betë mërë. Dërsa bashkia ishte blinduar me qindra efektiv policie, qytetarët nuk nguruan të shprehin revoltën e tyre me tunuese e molotov drejt bashkisë në shenjë simbolike për djegjen e korrupsionit e Rion Veliajt dhe drejtorëve të tij. Sot është data 21, dita revoltës së Spajshit, kur të të dashur të tanë morën zemrinë dhe dolen kundën e kriminelleve. Por ne nuk lajojmë që të përdoset familja shqiptare. Por edhe ndërtuan, një industri ndërtimi që ishte atëherë dhe mbetet edhe sot, vendi ku pastrohen paratë e krim. Ti thush këtyre këdhirave këtu, këtyre patronazhistave, unë këta i quaj killer, killer të demokracisë. Ju lutem, vëllezër e mota, unë jetoj me gjithë familjen gjermani. Nuk kam interesa këtu as politika, as ekonomike, por mos ta lëm Shqipërinë ta shkelin me kam horat dhe kriminalët. Fjalë.